Sot Vision Plus ka ndaluar në shkup të Maqedonisë. Godina që shihni pas meje, në fakt është ndërtuar në gjysmën e dytë të shekullit të 15 e fillimisht e përdorur si hamam, por sot është ndërruar në Galerinë Kombëtare të Maqedonisë dhe mirëpret veprat e Ibrahim Kodrës. Janë 57 vepra që gjenden në Galerinë Çifte Hamam, e shumica e tyre mbërrin nga Italia. Koleksioni veprave që ka mundur të gjej dhe të restauroj kryetari Fondacionit Ibrahim Kodra, Fatos Fazliu, datojnë që prej kohës kur mjeshtri i madh mbante ende shenjat e shkollës italiane, kursa po pati mbaruar formimin akademik, e deri tek ato që shënojnë postkubizmin. Një nga ciklet më të bukura të Kodrës është Positano. Positano e ka ndërruar me qytetarin Deri, sepse e ka bërë të njohur Positano qytet i famshëm në Itali, turistik. Edhe ajo është një perla, ajo është Positano. Po edhe kjo i dedikohet Positanos, peshkatarëve të Positanos. Rësia këtu është që ne sjellim stilistika të ndryshme. Kemi sjell dizajne të vitit 46. Që janë dy dizajne 46 që kur nuk janë ekspozuar më parë. I kemi gjetur në për koleksionistë të harruara, i kemi restauruar dhe sot po shohin dritën e ekspozitit. Në galerinë e Shkupit në Çarshin e Vjetër, dy veprat që tërheqen më shumë vëmendjen janë Shqipëria Fantastike dhe vepra e tij e fundit, ajo vepër që quhet e pambaruar. Por nuk janë të pak ata që ndalojnë edhe të veprat e tij të para, apo kërkojnë mes dhomave të hamamit të vjetër, veprat për të cilat kanë dëgjuar e që gjenden sot të shpërndara në të gjithë botën, nga koleksionist apo artist që e kanë vlerësuar punën e të madhit Ibrahim Kodra. Disa prej veprave kanë dalë nga fondi Galerisë Kombëtare të Kosovës, që gjithashtu ka qenë bashkëpunëtore për të realizuar këtë ekspozit, që ndalon mjeshtrin e madh në 100 vjetorin e lindjes së tij. Nga Milano janë 36, një është nga Maqedonia dhe 20 janë nga Galeria e Kosovës. Mundemi të cilësojmë nga Galeria e Kosovës, me që se bëhen fjalë nga një koleksion si një galeri kombëtare, janë shumë cilësore se janë një përmbledhje nga tre faza të tija, pre fazës informaliste, deri tek faza kubiste dhe postkubiste. Piktori shqiptar vlerësohet në të gjithë botën, e gati 2000 vepra të tij janë shpërndarë në Europë. Veprat e Ibrahim Kodrës gjenden në Vatikan, në dhomën e deputetëve në Rom, në Zvicër dhe përtej oqeanit. Botëkuptimi i tij është vlerësuar nga artisti Picasso dhe Montale, që më pas u bën edhe miq të tij. E ndërsa në Shqipëri më shumë flitet për eshtrat e Ibrahim Kodrës, Maqedonia prej një viti punon për veprat që do të ekspozohen deri më 12 qershor në Galerinë me Histori të Shkupit.